Atij që thotë kush o kthy prej atje, duhet me i thonë kush o met pa shku. Mënyra se qysh këshillon besimtarin mes tjerash është me ia kujtu tjetrit vdekjen edhe me ia kujtu botën tjetër. Po njerëzit nganjëherë nuk janë nuk janë të bindun. Edhe një prej gjanave që shpesh e përmendin, edhe kjo është pasojë e një injorance të theksume, thotë kush o kthy prej andej që me na tregu që ka botë tjetër. E vërtetë është se kërkush s'o kthy, edhe s'ka me u kthy kërkush, po njerëzit kanë me u ringjallë pasi që të gjithë të bartemi prej kësaj bote. Edhe atij që thotë kush o kthy prej atje, duhet me i thonë kush o met pa shku. Hajt gjejma një njeri i cili ka lind para 150 vjetëve e që s'ka kalu në përjetësi. Ku është baba jot, ku është gjyshi jot, ku është stërgjyshi jot, ku janë gjithë ata njerëz të cilët i ke njoftë, e ke jetu me ta, e ke folë me ta, ku janë sot? Ajo është dëshmia ma e mirë se edhe rruga jote qanej është tu të çu. Mirëpo ti nuk, ti nuk je i vëmendshëm për me e bo, me, qysh me thonë, me e përfitu një mësim prej kësaj, një mësim të rëndësishëm në jetë.